Përshëndetje të nderuar teleshikues. Ritakohemi në emisionin e dytë të ciklit mbi edukimin e fëmijëve. Sot do të flasim për edukimin që në momentin që lind fëmia, pra që kjo krijesë vjen në jetë. Si gjithnjë, do të jem me të ftuarin tim, Hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja. Erdhi në jetë një krijesë, një fëmijë. Çfarë obligohemi në këto momente, pra çdo prind, edhe ne, se jemi prindër, çfarë obligohet të bëjmë në këto momente? Shumë rëndësishme, do të thonë mënyra se si ju e niset edukimi, qysh me lindjen e fëmijës, që do të thotë, do të thonë babai dhe nëna, do të thonë ndodhen përballë një fakti të kryer tashmë, kanë sjell në jetë së bashku, pra me ndihmën e Zotit, kanë sjell në jetë një njerëz, një jetë të re, do të thonë shtuar një jetë në familje. Dhe ndjesia e përgjithshmërisë për krijesën që ka ardhur, unë mendoj se është hapi më i rëndësishëm i edukimit të këtij fëmije në të ardhmen. E para, e dyta, nëse ne kërkojmë prej fëmijës që të jetë i edukuar, ne duhet të shohim se çfarë kemi bërë ne për fëmijën. Që do të thotë, në një rast për shembull, vjen dikush tek Omer ibn al-Hatabi dhe i ankohej për djalin se nuk e respektonte etj etj. I thotë Omeri, sa i ke mësuar nga Kurani? Tha hiç. Tha sa i ke mësuar nga hadithet, tha hiç. E po tha, je ti ai që nuk e ke respektuar fëmijën tënd, pa ai nuk po të respekton ty. Që do thotë, nëse ne kërkojmë që nesër pas nesër fëmijët tanë të jenë dikush në jetë, nëse ne kërkojmë që nesër pas nesër fëmijët tanë na trajtojnë si prindër dhe të ndjehemi të nderuar prej këtyre fëmijëve, ne duhet shkryejmë ndaj tyre disa detyrime dhe vjen pikrisht ky moment që është edukimi i fëmijës me lindjen e tij. Që do thotë, nëse unë si prind i shkryej detyrimet që kam ndaj fëmijës tim, borxha, quhen borxhe, atëherë unë kam drejt, dhe kam një arsye plus për të qenë më korrekt, për të kërkuar më shumë fëmijës tim e kështu me radhë. Normalisht që janë disa piketa, domethënë që obligohet prindi me ardhin e fëmijës në jetë, dhe unë mendoj se pika më e rëndësishme që nuk duhet harruar kurrë është falënderimi ndaj krijuesit. Domethënë ke të bësh me një njerëz që ka ardhur në jetë dhe ti si baba dhe nëna si nën kanë qenë, domethënë ato sebep lindë e ardhjes së këtij fëmije në jetë. Faktikisht ai është sukses prej Zotit. Nuk ka të bëjë as me forcë, as me fuqi, as me mençuri, as është një dhuratë prej Zotit. Sa mundohet njeriu në jetë për të bërë një shpikje, për të bërë diçka me 20 vjet, 30 vjet e tjerë e tjerë, ndërsa këtë jetë mrekullueshme që është fëmia vjen për 9 muaj, domethënë, është mrekulli prej Zotit. Domethënë dhe nuk ka dyshim, nuk ka prind që mos ndihet mirë që u bë me fëmijë. Unë mendoj domethënë se si një nga sikletet ose një nga brengat më të mëdha që ka një çift është a do të kenë fëmijë, do të kenë fëmijë. E ke parasysh ai sikleti mbeti 7 zën, nuk mbeti 7 zën, në momentin që vjen fëmia, domethënë është dhuratë, e ka quajtur Zoti mrekullia e kësaj bote, e ka quajtur Zoti lulja e kësaj bote fëmijën, domethënë sepse është një moment ku njeriu që unë shoh me veten time për shembull, mund të jem i lodhur, mund të jem në momentin që shkoj ke shtëpia dhe gjej Ibrahimin e vogël aty, domethënë kret lodhja, kret mërzia, madje edhe gruaja ndonjëherë domethënë kur më shef që jam i lodhur, jam i raskapit, thotë merr pak Ibrahimin qetësou. Ë, domethënë njeriu sikur shplodhet, sikur ja thith të gjitha ato energjitë negative, të më thonë, gjëja më rëndësishme dhe gjëja parë që të falëndroj Zotin për këtë dhuratë dhe këtë mirësi që i ka thënë. E dyta, mendoj unë, të më thonë, është që nuk duhet ndihet keq në qofë se Zotin i ka thënë vajzë, sepse edhe vajzë është një dhuratë e mrekullueshme. Po, sepse si shprehin në tila raste, po futemi në atë pjesën zakonore, pa argumenti fetar brenda, është që shqyqyr që shpëtojë madhje. Kur bëhet fjallë për vajzën. Kur bëhet fjallë për vajzën. Kur bëhet fjallë për djalin, shtjetën push. Po sot jemi me i periud që slion as armët. As slion as armët edhe gjen belan, e kupto, sepse... Ti se arrojmë të dhe, fila është kusht me shtia, së shkusht... Absolutisht, dhe më thënë, për kundrazi, për vajzën është thënë që kush ka dy vajza i rrit dhe i edukon, dhe i marton, Zoti ati i garanton xhenetin, thanë shokët e profetit, kur komentuan fjallën e profetit, po ta këshim pyetur profetin, po për një, do të në kështë thënë edhe për një. Që do të thotë, do më thënë, pastaj është dhe diçka e mirë, ai që nuk e ka provuar vajzën, mund të ketë edhe parë gjykim mbi vajzën, ai që e ka provuar vajzën, pa të ketë vajzë, nuk mund të mendoj kur
domethën një gjë të tillë. Për këtë arsye domethën Islami e sheh si një dhuratë prej Zotit, si djalin edhe vajzën, Zoti duhet falëndruar për këtë mirësi që ka ardhur në jetë. Ndoshta ne dim në jetë shumë raste që vajzat janë kthyer në streh të prindërve sepse djem edhe mund t'i kenë ndjerë nga shpia, dhe më thonë, sepse vajza shumë e dhimë, shumë e lidhur me prindrit, se sa djali cili shehi jetën në kështu në ratë. Mirë, po thiri e zanit dhe i kametit? Është një tradit, është një tradit interesante, dhe më thonë, që përmendet në shumë libra, madje ka për të edhe disa transmitime, dhe faktikisht gjëja e parë që dëgjon një ju kur vjen në jetë, është pikrisht e zanit, fjala Zoti, Allahu është më i madhi. Si më thënë, ai nuk është diçka, fëmia në ato moment nuk është se logjikon që po i këndohet ezani apo jo. Ideja është që gjëja e parë që të futet në trupin, në brendin e tij, si më thënë, si një jehon e brëndshme që mbetet tek fëmia është përmendja e Zotit dhe emri i Zotit. Pra është diçka e mirë. Kanë thënë, absolutisht. Kanë thënë, jeta e kësaj bote është si koha mes ezanit dhe ikametit. Kur ke ardhur në këtë botë, të kanë thirrur ezanin, kur vdes, të falin xhenazën. Do të thonë, faktikisht njeriu kështu do ta shohë jetën si një diçka të përkohshme, jo të përhershme, si diçka që si më thon, nuk do të jetë gjithmonë me njeriu, po ka një moment kur njeriu do të shpërngulet nga kjo botë kështu me radhë. Kështu që është një traditë e përmendur nga goxha, do të thon, dietarët e Islamit, thirrja e ezanit. Po kjo tanika, çfarë është kjo? Tanik. Tanik, mirë jam. Po, tanik, shumë mirë. Tanik. Tanik faktikisht është një porosi profetike, kur lindin fëmijë në Medinë, njerëzit vinin tek profeti alayhisalatu selam dhe ai me pështymin e tij të bekuar, domethënë, e merrte një hurm e përtypte, domethënë, sepse ne muslimanët kemi një besim që çdo gjë që ka të bëjë me profetin është e bekuar. Çdo gjë që ai prek, çdo që është e bekuar, domethënë është e mbarë dhe e mirë. Për këtë arsye edhe shokët e profetit e kishin kuptuar këtë situatë shumë mirë dhe me diçka të ëmbël profeti e fërkonte qjellzën e fëmijës dhe ka porositë që kjo gjë mos lihet mbas dore. Faktikisht un kam lexuar domethënë edhe për sa i përket anës shkencore, a ka diçka shkencore në lidhje me këtë situatë dhe kam parë domethënë se në momentin që fëmia vjen në jetë dhe shkëputet nga të ushqyerit e barkut nënës, normalisht që ka nevojë për karbohidrate, kanë dhe domethënë ushqimi me diçka të ëmbël, fërkimi i qjellzës, pra nuk është puna se ti do të japësh ushqim, thjesht fërkohet qjellza e tij, domethënë ka ato efektet e veta të mira, domethënë edhe nga ana shëndetësore, domethënë. Dhe është mirë që kjo mos lihet mas dore, këtë mund ta bëj prindi, mund ta bëj nëna, mund ta bëj jati, mund të shkohet tek një hoxh i cili e bën një lutje, e bën një dua dhe e bën pikërisht këtë si traditë islame. Është mirë që mos lihet mas dore. Po, është dhe ruajtja e kokës ose nuni, ëh? Si thon? Po kjo është e pranueshme, po, është duhet aplikohet apo domethënë ruajtja e kokës në konceptin islam të fëmisë është diçka tjetër dhe nuni në konceptin shqiptar është diçka tjetër. Nuni tek shqiptar do kupton dikush i pret pak flokët, dhe ai quhet nuni e si pasojë ai ka ose ka disa detyrime ndaj fëmijës, detyrime flas zakonore ose dhe fëmia domethën ka një lloj mbështetje të dytë përveç prindërve të tij, domethën tek nuni. Ndërsa koncepti i ruajtjes së kokës, domethën është diçka krejt tjetër, është e këshillueshme që në ditën e 7 fëmijës t'i ruhet koka, flitet gjithmonë për djalin. Dhe kanë thënë domethën se kjo ndikon shumë mirë, domethënë në hapjen e poreve të lëkurës së kokës së fëmijës, po ka edhe diçka tjetër që ka të bëjë me anën sociale, merren flokët, peshohen dhe sa peshojnë jepet lëmosh. Ndërsa për vajzën përcaktohet me shikim, domethënë nuk i ruhet koka vajzës, po mendohet sa mund të peshojnë flokët dhe jepet. Koncepti i nunit në islam nuk funksionon, do nuk është se ka diçka, po kemi diçka që është kujdestaria e dytë në islam. Që njihet, po? Që njihet, normalisht që dikush merr kujdestari një fëmijë për shembull, thot plus angazhimeve të mia të tjera, unë marr kujdestari këtë fëmijën për ta edukuar, për të kujdesur për të, dhe kjo është e pranuar domethënë në islam. Nuk bën asnjë lloj problemi, quhet wala në islam. Po për ruajtje e kokës për të mëdhenjtë. Ndërsa për të mëdhejt nuk përbën ndonjë lloj problemi, vetëm nëse është diçka që ka të bëjë, nëse është diçka si adhurim, domethënë, nuk bën sepse
adhurimi me ruajtjen e kokës në Islam është vetëm në haxh. Nëse nëse dikush do ta ruaj kokën për efekt të rënje flokësh apo për efekt djersa apo i shkon më mirë etj etj, nuk përbën asnjë lloj problemi fetarisht. Mua vetëm ushtar më kanë ruajtur me fjalë dhe s'ka mundur kush dot, por por bësh haxhin inshallah do ta ruash. Jo, jam qetur, nuk jam ruar. Jo, nga që jam gëzuar fakti që e kam flokun e paron dhe kam flokë dhe kam jam ngrohur nga kjo gjë, kam detur mirë. Mirë, atëherë vim tek momenti i emrit. Sa i rëndësishëm është emri që do t'i vihet? Sigurisht ka një prirje të natyrshme njerëzore për t'i vënë një emër të bukur, madje bëhen dhe prova me tingëllimin ose me shkurtimin se si do t'i thuhet, si do thritet. Dyshkojnë nga emri babit, dyshkojnë nga emri mamës dhe emri. Ka të tilla kombinacione, ne përjetuam dhe një sistem ku u eksperimentua me fëmin, me një emër që përmblidhte katër klasikët e marksizmit plus dy gërmat e klasikut ton, Marie besoi Maringlen. Po, Maringleni, ëh. Siç ka qenë, siç thuhen atko. Sa në konceptin islam, sa i rëndësishëm është emri? Nuk ka dyshim, domethënë se një prej detyrimeve që ka ose ka fëmia, prej detyrimeve që ka prindi ndaj fëmijës ose prej drejtave që gëzon fëmia tek prindi i tij është zgjedhja e një emri të mirë, zgjedhja e një emri të bukur, sepse sido që të vijë jeta, fëmia do të thirret me këtë emër. Edhe nëse ndodh diçka në jetë që prindi për shembull largohet nga jeta dhe fëmia mund të kalojë në kujdestarinë e dikujt që ndoshta nuk është aty ku duhet për sa i përket edukimit etj etj. Do të vijë një moment që emri i tij do ta kthejë në identitet, do ta bëjë të mendohet pse babai më ka vënë këtë emër. Plus që ka të bëjë edhe me psiqikën e njeriu, pra njëri i cili thirret vazhdimisht nga një emër i bukur, nga një emër që rrezaton dashuri, mirësi, është shumë më ndryshe sesa kur thirret me një emër i cili rrezaton vrasësi ose rrezaton si themi luftë ose rrezaton diçka që nuk është e përtypshme si më thon e butë e ëmbël për veshin e ngrohtë. Kështu që domethën është shumë e rëndësishme faktikisht kjo tek detyrat, por është edhe shumë e rëndësishme për të ardhmen e fëmisë dhe për edukimin e fëmisë. Për këtë arsye porositen prindërit që të gjejnë emra të bukur, emra sa më të bukur. Dhe emra sa më të bukur nuk nënkupton të jenë patjetër emra arab. Edhe kjo është patjetër që ne duhet ta theksojmë. Po, do ta sqaroja po. Faktikisht edhe këtë pikë, edhe me që e nxore, ka një koncept që emrat patjetër, ndërkohë që kemi edhe emra arab, kemi emra klasik arab, po kemi edhe emra që kur ja artikulon dikujt dhe i thua që ky është emër me origjinë arabe, nuk e beson sepse ka një tingëllim, po themi, në mënyrë spekulative, po themi komplet perëndimor, komplet modern. Jo vetëm kaq, po un jam edhe tek ajo që pse mos jemi edhe emra shqiptar, emra shqiptar, të cilët kanë kuptim të mirë. Burim, Ermal, Ermir. Pra nuk ka të bëj priardhja etnike e një emri, po ka të bëj kuptimësia, kuptimësia e emrit, domethënë kjo është shumë e rëndësishme, domethënë kjo është shumë e rëndësishme të ketë një kuptim të mirë. Po, ta vazhdojmë këtë pikë, ta diskutojmë mbas një pauze. Rikthehemi me bisedën me Hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja ku po diskutojmë mbi edukimin e fëmijëve. Pra, kemi këtë cikël emisionesh dhe sot jemi ke momenti që lind fëmia. Dhe e lam tek emri i fëmis, pra sa i rëndësishëm është emri i fëmis. Ju tha që nuk është e domosdoshme të jetë arab ose jo arab, pa tjetër që du të jetë i këndshëm dhe i bukur, por mbi gjitha du të ketë dhe një kuptimësi të mirë ky emër. Kush janë për shembull emra me kuptim jo të mirë? Po ju sjell dhe a mund të ndrohen këto për shembull Perikli dhe Ilias. Po marrim dy emra. Dha mund të ndrohen më pas në qovë se shikohen që nuk ka, ndoshta prindi nuk e ka ditë as vetë personi i cili është vënë ky emër. Kjo është shumë rëndësishme, dhe më thënë, e shkuara jonë si popull, dhe më thënë, e kaluara jonë, dhe më thënë, mos njohja e normave, normativave të fejës, mund këtë quar dhe në vendosin e emra cilët ndoshta nuk janë të preferueshëm, po mund tjenë edhe të gabuar, dhe më thënë. Si veprohet në tila raste, faktikisht
kemi një traditë profetike shumë interesante në lidhje me emrat, cilat nuk rezatojnë mirësinë. Vet profeti, kur i vinte dikush me emra të tillë, thoshte çfarë mendon për këtë emrin tjetër. Për shembull, i vjen dikush që, domethënë, kishte emrin i Vrazhdi. Profeti thot, pse i Vrazhd, ti je shumë i mirë. Bëje i miri, e kështu me radhë. Nëse ka emra të cilat nuk kanë kuptim të mirë, është mirë që të ndrohen këta emra. Ai që e bën këtë punë prapë është prindi, po nëse prindi, domethënë, nuk e koncepton një gjë të tillë, mundet që fëmia, nëse ka mbushur moshën, mund ta bëjë një gjë të tillë. Rasti i dy emrave që përmende, për shembull, faktikisht ato janë emra me kuptim shumë të mirë, për shembull Perikli është një prej emrave të profetit alayhiselam, po faktikisht është në gjuhën greke të vjetër, domethënë. Po ka pasur një në gjuhën greke të vjetër. Jo devijim, po një ngjyrim tjetër, sepse ka të njëjtin kuptim. Emri i profetit Muhammed në dhjatën e re në greqishtën e vjetër është Periklitos, që do thotë i shumë falënderuar. Që nuk bën problem, pavarësisht se nuk tingëllon mirë, sepse tek musliman, në një kontekst nacional ose po është e paperceptueshme. Nëse rasti i emrit Ilyas është shumë interesant, domethënë un kam jetuar në Siri për një kohë gjatë, Zoti e lehtësoft gjendjen e popullit sirian. Dhe atje emri ishte çudi e madhe, emri Ilyas ishte një emër, më thojza, ekskluziv i të krishterëve. Dhe çfarë ndodhi? Vim, domethënë, një grup studentësh nga Turqia, dhe normalisht emri Ilyas në Turqi është shumë i përdorur. Dhe kudo që ky djali, domethënë, prezantohej në klas ose në për ekskursione, në për piknike ku zhvillohet në shkolla, thotë Ilyazi, thoshin thotë ç'ne akoma ti nuk je musliman, nuk je bërë akoma musliman, ndërkohë që Ilyaz është emri i një profeti, domethënë. Pra ideja është, domethënë, duan par faktikisht këto gjëra, duan par, duan marrë në konsiderat, po un prapë më shoj faktit që nuk ka pse të tregohemi shumë strikt në emrat arab, siç e the edhe ti, ka shumë emra Islam, do më thonë që janë shumë emër që tingëllojnë shumë bukur, Unejs, Enes, ose emra tjerë cilët Amr, Amar, dhe emra cilët normalisht nuk është se kanë një goditje ose lendë një tingull, pavërsi se ka edhe emra tjerë, përshumë në Angli, emri që mësë shumë të emërtojnë fëmijët është emri Muhammed. Sepse ata që kanë linçmërinë më të madhe janë muslimanët dhe se pasoj, dhe ata më shumë se që emërtojnë fëmijët e tyre janë emërtojnë me emrin Muhammed. Pra ideja është, domethënë, unë mendoj që janë disa emra të mirë që duhet të mbahen gjallë, emra të cilët mund të jenë emrat e dietarëve shqiptar, siç është rasti i Ibrahim Dalliut apo Hafiz Ali Korçës ose të tjerë, emra që duhet mbajtë gjallë, sepse njëu fund e fundit mendon tek emri i tij dhe ndoshta në një moment caktuar të jetës mund të jetë vetëm emri i tij moment rikthimi që njeriu prit përderisa kam këtë emër, çdo të thotë ky emër dhe mund të jetë sebeb për kthimin e tij. Po, po, mundova. Mirë, ç'është akika? Akika është kurbani që theret me rastin e ardhjes së fëmijës në jetë, pra si një normë e lartë e falënderimit Zotit për këtë dhuratën e mrekullueshme që ti tashmë do të jesh me trashëgimtar. Ti tashmë do të kesh një mbështetje në jetë, sepse fëmia fundi e fundit është trashëgimia e prindërve të ti dhe do të ruaj emrin e tyre, po njëkohësisht edhe është një mbështetje në të ardhmen, sepse jeta bën të veten, domethënë, dhe ti do të kesh nevojë ku do të mbështetesh diku. Faktikisht është dhe në traditën e kulturës kjo bërja kurban për kur të lind fëmia. Unë nuk e di, domethënë, faktikisht në botën islame është e njohur. Është e njohur. Është e njohur, ndërsa faktikisht ndër shqiptarët unë nuk e kam gjetur, nuk e di tek trevat shqiptare, po faktikisht tek ne, domethënë, me futjen e islamit sërish, domethënë me ardhin e islam ose me rigjallërimin e islamit është futur si traditë. Normalisht që akika është mirë që të domethënë mos të konsumohet vetëm nga familja, po është mirë që edhe të tjerë të jenë pjesë në këtë akika. Përse? Është një gosti, si thua. Një gosti, sepse urimet dhe bekimet e njerëzve ndikojnë edhe ato, domethënë, në mbarvajtjen dhe rritjen e mirë të fëmijës. Dhe kur është koha më e mirë për ta bërë, për ta organizuar? Akika është më e mira pra që të bëhet ditën e 7. Ditën e 7, pra duke llogaritur edhe ditën e lindjes. Ditën e 7 është mirë që të bëhet akika.
Pastaj, por nëse për shkaqe të ndryshme nuk mund të bëhet ditën e 7? Mund bëhet ditën e 14, mund bëhet ditën e 21, dhe nëse kalon ky afat, atëherë është e lirë. Është e lirë kur t'i jepet mundësia prindit. Po, në një kohë shumë të favorshme bëhet kjo. Është e përcaktuar, si më thon, masa e kurbanit se sa domethënë është mirë që të plotësoj kriteret e kurbanit të Bajramit. Të Bajramit. Domethënë 6 muaj e lart për delen, 1 vit më lart për dhinë, kështu njësoj si kriteret e kurban Bajramit. Ndërsa pjesa tjetër pastaj, domethënë është edhe diçka që është për djalin bëhen 2 kurbane, ndërsa për vajzën bëhet 1 kurban. Dhe pse është kjo diferencë? Sepse gëzimi i njeriu me djalin është më i madh. Ne deshëm apo s'deshëm? Gëzimi është më i madh, kështu që edhe taksa është. Pra në mënyrë merret konsiderat kjo kyçeni natyrës njerëzore, po e themin thonjsa. Olesa dhe Krukel un tha, nuk është djali si vajza. Do thash normale me fjalë që njeriu, për këtë arsye, për shembull, nëse baba i man fëmin prerë për shembull, dhe fëmia urinon në rastin e djalit, kanë thënë thjesht e spërkat vendin ku të ka urinuar djali, ndërsa nëse të ka urinuar vajza, duhet ta lajsh patjetër. Po pse kanë thënë ky dallim? Kanë thënë sepse Islami e ka marrë në konsiderat se prindrit janë të lidhur shumë me djem, shkojnë mbas djemve etj. Dhe nga që do të kenë vazhdimisht me ta, domethënë të bëjnë, ka ardhur kjo lloj tolerance. Ndërkohë, kështu që është marrë në konsiderat dhe normalisht. Edhe diçka tjetër me që jemi tek djemt, për synetlikun, ka të bëjë me synetliku me këtë, me kurbanin? Synetliku është më e lirë, domethënë faktikisht Islami ka orientuar që të jetë sa më herët, madje në disa transmetime profeti ty niprit e tij i ka bërë synet që është në ditën e 7, po edhe nëse nuk bëhet ditën e 7, domethënë mund të bëhet edhe më vonë, pra nuk është diçka patjetër ditën e 7, po synetliku si kriter është i rëndësishëm, domethënë sepse është edhe një shenjë dalluese muslimanëve rreth prerja, është një rreth prerje. Absolutisht është prej fesë e Ibrahimit alayhiselam dhe është një traditë e vazhduar nga feta abrahamike dhe rasti i Muhammed alayhiselam e ka nxitur një gjë të tillë dhe e ka urdhëruar, si themi, një gjë të tillë dhe normalisht që është diçka shumë e mirë, domethënë edhe për shëndetin. Po, mund të përmendni disa nga dobitë dhe të mirat që ka rreth prerja. Normalisht që po të lexosh domethënë anën shkencore të rreth prerjes të synetliku, domethënë gjejm shumë të mira që është ruajtja nga infeksionet. Domethënë madje un po lexoja para disa ditësh për këtë temë dhe po shija se njerëzit cilët janë domethënë të bërë synet janë shumë më larg infeksioneve dhe problemeve që vijnë nga rrugët urinare e kështu me radhë. Ndërsa përse për këtë anës fetare, unë thash, është një shenjë dalluese, është, si më thënë, një shenjë dalluese e një muslimani. Faktikisht, tek njerëzit gjejmë dhe një koncept gabuar në lidhje me synetlikun, që thotë ai që nuk është bërë synet nuk i pranohet kurbani, ose nuk i pranohet falja, faktikisht nuk ka lidhje as me kurbanin, as nuk ka lidhje me faljen, namazi i tij është i sakt, kurbani i tij është i sakt, çdo adhurim është i sakt, nuk ndikon domethënë për sa i përket saktësisë dhe vlerësimit të adhurimeve të tjera, mirë po është traditë profetike, është mirë për shëndetin, është mirë për njeriu, domethënë, kjo është ideja. Po, ato që janë njerëz fetar nuk e diskutojnë këtë gjë në një farë mënyre. Problemi është me ato që nuk janë njerëz fetar, pra që ta kuptojnë më mirë, prandaj u ndalëm tek anët shkencore, sepse edhe mendimi dominues, me sa jam informuar i mjekësisë sot, është që është i dobishëm, pra nuk ka diskutim mbi këtë. Kemi një moment tjetër me që kemi njerëz të cilët janë bërë musliman me vonesë. Po, është dhe kjo kategori. Kjo është kategori. Për arsye të kuptueshme nuk mund të siç është rasti jon në Shqipëri, domethënë që dikush është bërë, domethënë e ka kuptuar fen mosh 20 apo 25. Edhe këta këshillohen që ta zhvillojnë këtë traditë, domethënë ta bëjnë këtë traditë. Këshillohen, por nuk detyrohen në një farë mënyrë. Jo, këshillohen në kuptimin e detyrimit. E detyrimit, ë? Po. Edhe pse është moshë e madhe, në të mirë ti është. Ndobit ti është. Me fjalë, është mirë që ta ndëmarin këtë hap. Mirë, unë këto kisha ato pyetjet kyresore për ta ezauruar pikërisht atë fazën e lindjes. E lindjes së fëmijës, pra çfarë duhet kemi parasysh ne dhe gjithkush që bëhet me fëmijë, në ato që është janë
orët e para, ditët e para, javët e para, si në aspektin fizik, shëndetësor, në aspektin fetar, në të gjitha aspektet, pra, për që në regull me gjitha, po themi, adetet. Nuk e di nëse kishit diçka për të shtuar, para se ta mbyllim këtë puntat rras. Nëse, pra, është shumë rëndësishme, mendoj unë, nëse flasim për edukimin e fëmijës, nëse flasim për një edukim sa më të shëndetshëm, sa më të mirë të fëmijës, nuk duhet harën faktin sa ne si prinder kemi bërë atë që ne duhet bëjmë. Dhe më thënë, edhe kjo rast, dhe më thënë, pavarësisht se nuk në kërkon kush llogari, po faktikisht është një lloj detyrimi shpirtëror që pa dyshim do të lej efektet e veta tek fëmija. Ky fëmijë nesër rritet i bërë synet, ky fëmijë nesër merë vesh që i është bërë një kurban kur ka lindur. Të gjitha këto e lidhin fëmijën me atë identitetin fetar, e të cilë më pas vetë do të zhvilloj. Ai do të zhvilloj edhe do të përmirësoj, dhe më thënë. Dhe është diçka, dhe më thënë, që ne ndoshta nuk e përmendëm, është urimi i dikujt kur Zoti i jep fëmijë. Po, duhet uruar, dhe më thënë, sepse është mirësia më e madhe, dhe unë mendoj, dhe më thënë, që solidarizohesh me dikë që ka një gëzim, është prej normave më të mira edukative islame, për këtë arsye është prej urimeve që është thënë, dhe më thënë, në islam, urohet prindi, Zoti e bekoft dhuratën që t'ka dhënë, e bekoft, pra qoftë e bekuar, sepse ndonjëherë fëmia bëhet dhe mallkim për prindin. Ndonjëherë prindi thotë, "Më mirë mos ta kisha pastë." Zoti e bekoft dhuratën, të bëft ty falëndërues ndaj dhuruesit, sepse dhuruesi i vërtet është Allahu, domethënë ne jemi sebeplit në tokë. Zoti e bëft të fëmijë respektues ndaj prindërve të tij. Se ky është qëllimi. Zoti i dhënë të ymër edhe jetë, pra Zoti i dhënë të jetë gjatë, si më thënë. Kjo është një prej urimeve që bëhet në tilla raste. Dhe nuk ka nevoj për të prekur ndoj diçka e metalt? Ja, absolutisht. Që ndodh të prek diçka, një lugë, një metal? Ja, kjo pastaj futet tek besytni, do më thënë, tek ato besime cilat preke, se po ta prekësh nuk e mërë mësysh, apo të gjonë. Të falenderoj. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar emisionin e dytë të ciklit mbi edukimin e fëmijës që kishte të bënte me hapat e parë mbasi lind fëmia. Ishim me Hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja, i cili përcolli të gjithë atë paketë këshillash mjaft të vlefshme dhe të dobishme pikërisht për fazën fillestare të lindjes së fëmijëve. Deri në emisionin e ardhshëm, mirupafshim.